Mosbindjen civile të deklaruar nga opozita Partia Socialiste e konsideron një akt antiligjor. Kreu i grupit parlamentar Tauland Balla tha se pas kësaj deklarate, qëndron frika e kreu demokrat Basha për hetimet e nisura mbi paratë ruse për lobim në Amerikë. Halli madh e ka zënë, po të kemi parasysh disa fatalitete që e presin leadershipin e Partisë Demokratike në ditët dhe në javën e vijim, çështja e financimit rus. Por më tepër se kaq, për majorancën aksioni politik i opozitës është i qëllimshëm për të penguar qelin e negociatave për antarësim. Sot dy javë, Shqipëria ka momentin më të rëndësishëm të 10 viteve që kemi kaluar dhe 10 viteve që vinë. Kush tenton që për arsye të karrierës vetë politike, dhe këtu e them shumë qartë, për gjithë shqiptarët, Lulzim Basha është në fund karrierës vetë politike dhe si një përfunduar në karrierën e vetë politike, po mundohet të bëj dëm Shqipërisë. Balla bëri përgjigje se qeverinë e Partisë Demokratike për mos përfundimin e rrugës së kombit, ndaj kërkoi hetimi të reja. Vendosja në përdorim e tunelit të Kalimashit për para se të merë ndorzim për arsye elektoralet vitit 2009 dhe dëmi i shkaktuar vetëm për atë gabim prej 60 milion eurosh është një vepër penale që në Shqipëri ende nuk është hetuar. Në mbledhjen e komisioneve parlamentare kanë munguar deputetet e PD-s, por ndryshe kanë vepruar deputetë LSI-s. Edmond Haxhinasto ishte pjesë e komisionit të ekonomisë, ndërkohë që kundër vendimit për mosbindje civile është deklaruar Robert Bitri i LSI-s. Unë nuk ndaj të njëjtin mendim. Edhe pse nuk ishin pjesë e komisioneve parlamentare, në ambientet e kryesisë së kuvendit u pan deputetët demokrat Halim Kosova dhe Rudina Hajdari.